30 faqe për Çamërinë. 30 faqe është pak, shumë pak. Sepse Abdyl Frashëri tha, e nuk s'kemi të bëjmë, tha. Qoftë se humbi, tha, mund të humbi Kosovën, tha, po jo Çamërinë, tha. Abdyl Frashëri, mund të humbi Kosovën, e në 878. Po pse të na mësojnë në shkolla ne tjerë? E Bismarku ka thënë që Shqipëria është shprehje gjeografike, po s'e vërtetë, prapë serbi. Shqipëria gjeografike, jo, ai s'ka thënë ashtu, po mos shkruar gjuhët. Atë do ishte shprehje gjeografike, por Shqipëria nuk është shprehje gjeografike, se ka shkruar në gjuhë. Po ne na mësuan një gjuhë shkruar në 108. Pra, ka nevojë. Nëse libri që bën dëshira, shqiptari ka shkruar 3000 artefakte, më pa qenë historian. I ka mund vetë sot. Se si është shkruar gjuha shqipe. 12 shekull para Krishtit, 12 shekull, si bie 2000 vjet para Krishtit. E tjerë, pra, nëse. Do të them që ne të paktën të dalim me një rezolutë, me një cërë tavolinë atje i dashur. O njeri gjigant, në, jo në thonjza, po të plota, për atë që bën. Që do të thotë, letrat në 878, letrat e bejlerëve të Shkodrës, të Korçës, Gjirokastrës, Beratit mbajnë mend, letra më diplomatike me gjuhën më të bukur. Dhe një akademik thoshte se kuptoj dot 878 si gjuha shqipe ka ti që ka qenë bukur. 878 nga akademik juaj, shoku juaj. Thoshte se kuptoj dot se që ishin letrat më të bukura, më diplomatike, më racionale, më fantastike bejlerët e Shkodrës, Beratit, Gjirokastrës dhe Korçës. I drejtohesh. Pra edhe ne, çfarë jemi? Jo bejler, jemi komb, jemi lorë, jemi njerëz të mendimit, njerëz të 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 të, të veprimit, pra atëherë, se s'bën ta vëmë dalë me një Të ndihet, sepse me të vërtetë është akademia, dakord, po atë ti mbështet të akademisë, po edhe ne që jemi akademia alternative jam, mbështetje, pa më qenë sa duan. S'ka problem, ne duam shumë, sepse duam Shqipërinë, pra. Sot sa dojnë, do bëjë kështu, do na dojnë nesër, s'ka problem. Por ama e ardhme është që cili ka të drejtë, po që në mbështet e mund, totalisht, ke burimet, gjoja angleze, gjoja foreign office, po që janë ata më, janë pjesëmarrës. Pjesëmarrës, i thoshte gazetari angleze, na shpëtoi neve nga masakra çam, që ke djegur xhamitë, i thoshte grek, zevës e tjerë, shtet tjerë. Ju e mbarova, më falni, më falni mirë, por ne themi që edhe profesorët ata, nacionalistat grek, jo nuk ka si nacionalist, politike, sepse 80% e pronës në Selanik ishin 10 dibran. Dhe sot ti nuk ke fare as të shqiptarëve të Dibrës në Selanik, as të çifutëve. I ka, i ka një shtet që djeg varri. Pra, nuk është çështje nacionaliste, por politikë më burë. Po pse kemi frikë ta themi? Tjetër dhe fundit është çfarë do bëjmë sot? Ka një kufi që ata do bien në, në Dhërmi. Ka një veshje himare e bëjnë veshje greke. Ka një veshje çame e bëjnë veshje greke. Ka një osmantak e duan osmantakas. Ka një veshje çamikos, më fal, valle çamikos e duan valle kombëtare greke. Tjetër, çfarë bëjnë ata sot? Ka një vendim 455, 26 tetor 2024 vjet.